Chucky, Chucky, shajer që i këtë i vetë, delë në balkon. Chucky, belqeja, jam të të mërzita? Jam arë për ku në razi, ka që bukur kënën, so delë në balkon me më po ako i shitë, më s'kujtojnë se jam të të rohë. E më të pojës, Boba. Që më pojë? Bob! Mami, e? Mami! Pra për smurë, e? Shumë e smurë, Bob. Po ku është me Bob? Ashtë të një shtetë, Marom. Ashtë të një shtetë? Ka që smurë? Shumë e smurë, Bob. Pile, para i gjusore të marë Bob, erdi një gjogji, mua i malseti, për me e po. Po ka që smurë është marë Bob, se paska marë doktori? Qëfar doktori të marë Bob? Pa i gjogji ishte më i smurë se mami. Po pse më i Bob? Se so ardhi, shka jo ushtrin shtrat ofer mamit. A, kja ke i mërzitun të li. Mërzit dhe? Kja ke i mërzitun shumë. Qa me të thonjë? Qëfar hollit kemë? Hollë si ka mund, po se ka kërkush. Ti hollë? I shala si pjenë kërkuja i ha. Por hollit kemëra, mundë në me të një mukush. Ska që më banë kërkush, asë këta këtu, asë ti asë kërkush. Po ti falë mërë se që lira ju më kërë? Qa me falë mërë? Po me tretë e tërë, më tha gruja një mujë zë me të falë me gojë. Po thonë gruja i mujë zë me të falë me gojë. Ka i shala hollit ka mërë. Edhe i e mërzit për i kash. Mërzit, he, me mytë vetin. So here you know, nana me burra, me gra prete, se të rëzik mu mërzit dhe në këtë shkallë. Po, adin me sajnë asat? Me tre. Po, pra, po, marana fati. Sili. Sili, maj. He, martili. Po, ashtë zotin, maj, Sili. He. Po, ashtë zotin, he. Se toni të jetu, ja unë. Po, ton shku, dra, din për ty, se je vajzë sute, ja. Falemendit. Një vajzë me background. Me qa? Me background. Që dhe me thonë background. Si ti beg në vedi, kështu që t'i qa kështu që t'i e. E sut pa. Me shkullë si ti kërkush. Pa, pa, njota i kam. Qa lezën, dis lezën kush. Pa, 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 më shka njota t'i lezu. Qa? Shdir kush me t'iftu, maj. Ordna. Pra, t'fash, ka je sut, dhe shtë me t'pyt dhe qka. Ordna. Pa, me t'iftu veç, e? Po si s'po t'diftoj, po ty o kuj? Në kanë sonë, e kam lezu dhe i revist, që në 10 martesa, një është e lumë tënë. Kësa i pyti e s'mondina përgjigjë. Pse maj, po t'je e sut je, me shkollë je, pëse s'po je? Pa, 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 tona i kam, mas më ven para përgjigjësi, sa moshë. Po pëse maj? Pa, ati si a puna, se unë është e treta herë që i martohem. Ma se vetë më mirë me ti. Ma se posë, o shpipa. E di. O punpa. E di. O dripa. E di. O lepa. O bukpa. E mire, unë mire. Po më mire. Po që kënë janë të pesma? Pure. Pure? Po? Që duke hëndë të fajtë dhe? Jo mërë më stanë në kush. Du me e bu. Një gja, o Sili! Sa është të bëjë dhe i kopje se së ndelë, se se more... O Sili Liri! Sili Maj! Orna! Dekësha për ty! E di marë se desë për mu! Po, a dy vjetë të bëhem mrapa! U, ma shumë marë për qëfar dy vjetë, që më qëfë të shtjo dhe vjetë, për qëfar... Dy vjetë e i kuartë! E i kuartë! Orna! Marova ma shtjo! Shtu i herë ma nëjtë atje! Shka të dhe në jetë i herë! Një gjë Sili. Orna. Po është nërin, maj. Më thuj, maj, që me bëha, me ta bëha qefin. Ku të dushti të qaj? Që të dushti hargjaj? Baj, që të dushti, maj? Që të thamon, e? Që të thu, ti hap gojnë e falj. Që të thamon, ba, ne? Në vend, hap gojnë. Ku e baratoni ty nëse ban që të thamon? Që të dushti, maj, veç falj. Me fol, e? Pa. Me fol, e? Pa, në vend. Apo më pjardë është mësë me falj.